zotin Genz Burimi për diskutuar lidhur me amnistinë penale të datës 24 prill, për të cilën ai ka kontestuar shumë dhe të paktën kështu kemi diskutuar prapa kamerave, teksa zoti Burimi nuk ka qenë dakord me atë se çfarë ka ndodhur në vendin ton pikërisht ditën e djeshme, çka e vërtetoi në fakt se ka nxjerr një sër problemesh. Për këtë dhe shumë çështje të tjera e kam zotin Burimi në transmetim të Drejtë për Drejtë. Zoti Burimi, mirë se vjen. Mirësigjeta. Unë doja që të ndalëshim pak hapas hapi e këtë bisedë, sigurisht të nisem me amnistinë penale, atë të cilën ju e keni kontestuar, ju keni thënë se një gjë e tillë nuk ndodh në vende demokratike, sikundër edhe në vendin ku ju jetoni. Çfarë pasojash negative ka sjellë amnistia penale? Unë doja ta shikonim në këtë prizëm atë se çka ndodhi ditën e djeshme, pavarësisht se ne kemi transmetuar edhe një kronik gjatë ditës së sotme në edicionin e lajmeve, ku kemi thënë se sipas të gjitha informacioneve tona, kanë lënë burgun edhe persona që nuk i kanë mbyllur esapet me drejtësinë dhe po ashtu janë liruar personat e hetuar nga gjykata për krimet e rënda. Si e keni parë ju në optikën tuaj atë se çka ndodhi dje në datën 24, ku duket se një numër i madh i konsiderueshëm të burgosurish kanë lënë qelit? Shikoni, rreth parë nuk jam kundra parimit të amnistisë, sepse amnistia ekziston, fjala amnisti vjen nga greqishtja lash, i thot hares, falje, biles dukesh amnisti, por është falje, sepse amnisti në kuptimin juridik të fjalës do të thotë që edhe dosja gjyqësore e personit shihet. Në këtë rast jo. Pra është falje. Dhe amnistia praktikohet në vendet perëndimore për dy arsye kryesore, e para ose për të sjellur paqe civile, kjo për shembull rasti ku ka amnisti për independentistët katalanës, e kuptohet, para disa vitesh që kërkonin pavarësinë, ose për të zbrazur burgjet. Kjo është e dyta këtu tani? Është në perëndim 90% është zbrazja e burgjeve. Rregull, kjo dy tash neve është shumë cinike, po burgjet më shumë plot do të zbrazë, shumë bukur. Problemi është në Shqipërinë çfarë është? Në Shqipëri nga ana mediatike dolën këta. Kur shikoj imazhet dje në gjitha kanalet televizive, kishin përshtypjen se kishin njerëz që përlorosh nga Guantanamo, ishin heronjë. Edhe ajo që mungon në Shqipëri dhe që nuk mungon më në perëndim, është debati i madh, është figura e viktimës. Prandaj, amnistia e fundit në perëndim janë kontestuar. Kontestuar në Itali, në 2006 ka qenë prodi kryeministër, që është Pudento më duket, u kontestua sepse pikërisht po viktimat dëgjojnë viktimat. Ai që ajo vajza që vrau, që shkeli, që vrau, që pati një aksident automobilistik, për mua në Shqipëri vendimi dënimi shumë i rëndë, s'ka rëndsi. Por nëse dënuam me një vit e burg, lëhet para kohe. Një tetë familja, sa ata që vdiqen nuk do të ngjallen më kurrë. Po këtu keni edhe është roli i viktimës është qendror, edhe nuk e pash, nuk pash një reportazh dje, nuk pash dje një familje viktime të shpresh çfarë ndjente ajo. E para. E dyta, në Francë për shembull, ka qenë një amnisti kuazi thuajse automatike sa herë që zgjidhesh një president i ri i Francës. Kjo ndërpren në 2002-shin. Ndërpres, kam, pa debat. Se, sepse pikërisht, nga një amnisti, fitoja dhe unë, të gjitha ta në Francë automobilist, që kishim patur kalim shpejtësie. Në shumë kjo. Ato ishin më automatike, shkakoshin. Dhe pikërisht, unë ngritë korporata e viktimave të aksidenteve të automobilistike, me që drejt juve, falni njerëz që jep makinës më shpejt se ç'duhet dhe që çojnë në rrezik dhe tregonin ilës njerëz handikapat për jetë për shkak të ligjërave. Pra dhe njëherë është një debat shumë i fortë në perëndim dhe nuk e pash në Shqipëri, duhet të sensibilizoj shqiptarët. Amnistia mos më vër si figurë qendrore dhe heroike të liruarin, por edhe viktimën e cila nuk është pyetur. Pra ju thoni që nuk duhet ekzistoj fare amnistia penale, sikundër nuk ekziston dhe kontestohet në vendet demokratike, po pyetja ime është, këtu ndodhi amnistia penale, nuk është trajtuar si që duhet kjo amnisti, pra rastet nuk janë trajtuar si që duhet, që do me thënë, ata të cilët kanë kryer krime, ndoshta krime më të leta, nuk ka, po që me pasoja shumë më të leta duheshin liruar dhe të tjerët jo. Çfarë ndodhi? Nuk ishte shqyrtuar, nuk ishte parë mirë nga ana e qeverisë një gjë e tillë? Jo, si të gjë, po dhe njëherë duhet, thuhet shpesh në Shqipëri që ligjet, apo jo, në Shqipëri ligjet të bëhen me konsultim
Këto grupeve të interesit, apo jo? Është një fjali shumë bajatë, shumë klishe. Klishe, vi bajatë, klishe. Po këtë rast, a ka në grup interesi kryesor, si sa viktimët? Nuk meritojnë të falen disa njerëz të cilët ndoshta nuk them aty, nuk them atë, si më thuash, nuk meriton të bësh një ligj për shembull, që të bësh një zonë ekologjike pa ndërtim. Duhet për interes kombëtar ose për shembull të shpërsosh ça shpira, të bësh autostradë. Çfarë thonë kjo? Por ligji thotë që në radhë parë do konsultosh edhe në familjen të cilës do të shpërsosh shtëpia. Ndoshta ajo është kundra. Hyete. Sjell pasoja një amnisti e tillë penale. Në këtë rast sepse mos harroni, amnistohen njerëz që kanë bërë burg. Kur ke bërë burg, ke bërë një faj. Kur ke bërë një faj, ke një viktimë. Shikoni sot në SBA, me sa gjop të rënd, e latashme, u dënohet edhe Trump, por edhe Rudolf Giuliani, ish kryetari bashkisë New Yorkut dhe avokati Trumpit, me 120 milion duke dollar gjop, të sepse akuzoi dy punojse që kishin bërë një falsifikim, ishe pa drejt, që transmituar një qeles USB, ku i përteshe prova që ishe falsifikuar zgjedhjet e 2020-ës. Do li falso, por dy viktimë bën gjysh dhe morën një gjop të jashtëzakonshëm. Do të them që në perëndim dhe një kjo shokon, kjo stonon me Shqipërinë, mungesa e rolit të viktimës. Pastaj mund të bëjmë debat shumë më të madh, isha apo jo i nevojshëm ligjet e tjera. Debatet e kjo nuk u thyen debat, mund të hyjmë në debat. Por rreth para një kjo në radh park, kjo më habi të dije, nuk pash një televizion. Dije shikosh vetëm familje që qanë, që dilin njerëz nga burgu, veshin kraposh emocionante, shpëtimshme, shumë bukur. Po ta shikoj pashë edhe lotët aty të familjeve, të cilët kanë humbur të afërmit të tyre, edhe dënimi nuk ka shkuar deri në fund fare. E qartë, do të sjell pasoja kjo amnisti penale? Pasoj jo, lirojnë burgjet, kjo është paktën, kjo qeveri pastaj në vend bëj burgje të reja, lirojnë njerëz para kohë edhe që të mushin para burgjet. Kjo është ashtu, kjo ndodhet këne vë. Li burgjet është një problem madhor në gjithë Evropën. Burgjet janë të mbipopulluara, sidomos me ardhmën e migracionit, me njerëz që bëjnë. Ju ka të rishur vëmëndjen lajmi që kemi publikuar edhe në gjatitës e sotme, ku një i burgosur është liruar gjatitës e djeshme, ka qëndruar shumë pak orë në liri dhe është riarestuar dhe do të pritet e ekstradohet drejt shtetit italian për llogarit të ti, sepse do të duhet të vuaj atje dënimin për një tjetër çështje. Si e keni parë këtë? Se përndaj ka bërë edhe pyetjen si ka ndodhur kjo procedura dhe si kanë hyrë në filtra këta persona që e kanë përfituar amnistin penale pastaj. Nuk habitem pse, sepse në Francë për shembull gjithse marr rritje fare, po që ishte procesi më i bujshëm i ati të mbjetuarit të vetëm nga terroristët e Bataclanit. Bataclani i kujtohet, ai atentati mas madhor që sallt shpaqish në Francë, në koncert rocku ku terroristët si në Moskë me Kalashnikov vran 1100 veta. Një nga vetëm, nga gjithë një u kap vetëm, u kap në Belgjikë, nga Belgjika sulm në Francë, i bëu gjyqi në Francë, u dënuar në Francë, rrithim në Belgjikë, që Belgjika nga saj ta dënoi. Kështu që nuk habit kjo. Nuk më bile sot të gjithë për Megonigalin. Megonigali u arrestua në Amerikë, u gjykuar në Amerikë. Do se kuptoi heshtjen e drejtësisë shqiptare, nëse do të funksionojë si drejtësi të perëndimore. Megonigali u arrestua të gjykohet në Shqipëri. Vjen të tregjë. Është një çështje tjetër kjo për cilën duket se do. Po jo, po do të thënë lidhet me të pyetjet që bëti ju, që nuk është anormale që ky person që u liruar nga ministri shqiptare, nëse kërkohet nga drejtësia italiane, dhe atje ka llogari për dëm. Është si Megonigal ka llogari për dëm në Shqipëri. Pra, drejtësia shqiptare është shumë e habitshme, është shumë e habitshme. Shoh këtu sot polemikën me Bardhin, a ka bërë Bardhi apo jo? Po, do ndalemi tani tek kjo çështje shumë e rëndësishme, ku duket se SPAK-u, meqense ju e hapët këtë çështje, refuzon kallëzimin e Olsi Ramës, vllajt kryeministrit